Ka mbushur 75 vjet pak javë më parë, por dritëroa golli nuk e ka as pak të vështirë të sjellë për para kamerave gjithë jetën e tij. Një jetë që ka zënfill, si shtot vet ai, në një fshat buzlumit në Davos, në vitet e mbretërisë, dhe që ka kaluar në plot 4 regjime, në disa qytete më shumë apo më pak të bujshëm dhe në përplot labirintet e ngatruara. Një jetë që i ka sjellë gëzime dhe dhimbje, si çdo jetë njerëzore. Njeriu nuk mund të jetë asnjëherë 100% i sinqert, thot duke qeshur dhe i rikthehet viteve dhe sfidave që ka përballuar në jetë, kujtimeve të fshatit, transferimit në një qytet të madh të ndryshëm si Gjirokastra, viteve të studimeve në Leningrad, martesa atje, jetës së re në Tiranë si gazetar, raporteve me shkrimtarët e njohur mes të cilëve Ismail Kadare, karierës në Lidhjen e Shkrimtarëve dhe në Partinë e Punës së Shqipërisë, martesës me Sadien 42 vjet më parë, raporteve me letërsinë dhe regjimin, ngjarjeve të pas 1990-s dhe veprës së tij letrare. Një vepër e plotë që i ka dhënë një vend të rëndësishëm në historinë e letërsisë shqiptare. Në një orë gjysmë, ai rishe edhe një herë këtij, që siç shprehet, ka filluar ta hedh tashmë në kujtimet e tij, kujtime që janë ende në fillimet e tyre, në vitet mbretëresë të rinisë. Mirëmbrëma më të nderuar teleshikues. Pak javë më parë dritëroa golli, shkrimtari i shquar shqiptar ka mbushur 75 vjet. 75 vjet i një jete padyshim me plot ulje ngritje, të cilat e kanë çuar sti në majet më të larta të një karriere politike, e kanë vendosur në një vend nderi në historinë në historinë e letërsisë shqiptare, por gjithashtu edhe me shumë problematika normale si çdo jetë. Shpresoj që sot dritëroa golli do trofej përpara kamerat tona një pjesë të kësaj jete, sikurse e thash, me gjithë ulje ngritjet e saj, duke shpresuar që të jetë një rrëfim sa më i sinqert. Apo jo, zotë Agolli? Po, unë gjithmonë jam përpjekur që të jem i sinqert, por në përgjithësi njeriu nuk mund të jetë 100% i sinqert. Për çfarë arsye? Po, sepse ka logjikën që e pengon këto gjëra, nuk duhet t'i thuash, këto gjëra duhet t'i thuash. Kafshët janë të sinqerta. Kurse njeri u sështë, fjalla vjen luanin me një gjilpër të vogël ta, të futësh gjilpërën, a ju ullërin. Njeri u, po të sinqert, i sinqertë dhe të ullurin dhe po të tapickonin, apo të shumë. Por, logika e frenon dhe i thotë, mos bërtit se ishtë turpë. Shpresoj atëre që logjika juaj tjetë sa më pak racionale në këtë rast dhe t'ju lejoj më shumë sinqeritet. Gjithsesi, do doja ta nisja këtë intervistë në një linjë pak kronologjike. Ju keni mbushur tashmë 75 vjet. Nga kjo distancë e 75 vjetorit tuaj, si kujtoni fëmirin tuaj? Fëmirin në Devollë ku ju keni lindur? Po, unë kam lindur në një fshat që ka emrin Menkulas. A ishte buzlumit, Devoll, i ngritur në një kodër, por në një kodër që nuk përfundonte me maj, por ishte e prerë, dhe atje ishte fshati. Për mes kalonte rruga nacionale, që vinte nga Korça, pastaj në Bilisht, deri në një fshat pranë fshatit tonë, që quhej Bozhigrad. Tani quhet Miras, ky fshat. Atje ne banonim, ky ishte fshati ynë. Mua më kujtohet ky fshat. Ishte jo në Devollin e sipërm, po në përgjithësi në afër qendrës të Devollit. Do më të metë Bilishtit dhe Dardhës edhe këtyre të tjera. Si ishte jeta e një fshati shqiptar në vitet e mbretërisë? Po, mua më kujtohet mbi rrugë, që ne e kishim edhe si bulevard atë kur ishim të rinj, si që shkë bulevardi këtu a me Zogu, që ma tanë është një lagje, për këtan është një tjetër, edhe atje ne dilim shëtitje në këtë rrugë, se ishte rrugë me, ishte ruar me, jo me asfalt, po ishte ruar mirë ishte. Atje kishte
Nanën, kur të vihin nga Bilishti në kraun e majtë, ishtë një kafene. Ate quaj kafeneja e Batos. Kjo kafene, poshtë kishte, ishte kin galeri, shise lampa vajguri, po lamp, jo kandil, po lampa me, me kështu me qelqi, që i thonë. Dhe fletorka për nxënësit. Shise do një libër që dilin atëherën. Fjallëja vjen Rubejrat e Omar Kajamit, vjershet e Naimit, Qajupit, të mitush Kutelit, Ago Jakupi edhe qishin këto, se fshati i me Pirakinën. Dhe libra të tjera që dilin në atë kohë, por me pakicë, ishte në katën e parë. Kurse në katën e dytë, ishte kafene, kjo ishte si dyqan që shisin. Në kafene mblidhshin, veçanërisht ndimër të moshuarit, no, mesatarët në moshë. Dhe bashkë ishte kafeja ose do një pije, lonin edhe bigjos, lonin letra, kështu, ato me pak para, po lonin për qef. Poshtë, që tërgova poshtë kafenesë, që ishte dyqani, atje kishte edhe fletorka për nxënësit. Kishte disa fletorka të bukura që më kujtohet në kohën e rinisë. Ato ishin disa me kapak të kaltërt, disa të gjelbër, e disa bojtulle. Dhe në mes kishin një pasqyrkë. Rumbullak të. Po. Dhe këto në bënin përshtypjen e këto pletore, këto ishin më të shtrejntat. Dhe ne djem të fshatit, kur nuk kishin prindrit tanë para, i blinim këto pletorka me fjallave një kilo apo dy kilo fasule, ose grur, ose misër, edhe batua na jepte këto fletorka. Ka qenë varë frieta fshatit në atë kozë dhe gulli? Po, kishte edhe të varëfrë edhe të mesëm edhe të pasur. Nuk ishte kështu uniforme që kishte vetëm të varëfrë. Por në përgjithsi, në atë fshatin tonë nuk ishte aqe varëfrë. Ishte, në përgjithsi, jetoni njerëz. Zotja Golli, cili ishte kontakti parë që ju patët me letërsin, me poezin? Me atë që do bëjë jeta juaj e më pasme. Po, kontakti parë në përgjithësi si që ishte në Shqipëri ishte me folklorin, me këngët popullore, qoftë të kënduara, të dëgjuara, qoftë të lexuara. Atëherën ishin botuar edhe visaret e kombit. Dhe ato prindrit tanë i gjenin këto, ose i gjenim në përmjet shokësh, ose në librat e këndimit që kishte pjesë letrare. Edhe këto, nga këto ishte kontakti i parë. Pasa ishin vjershet e Naimit, të Qajupit, të Ndremjedës veçanërisht, po edhe të Fishtës, se atëherë nuk kishte ndalim. Një ndalim. Edhe deri në 48-ën nuk kishte, po unë them për para luftës që ishin këto. Pastaj ishin të përkthyera nga letërsia botërore, edhe orientale edhe evropiane, si Omar Khayyami, fjala vjen, plejtë tonë e banin. Plehqët e një fshatin banin poezitë Omar Khayyamit? Po, i banin ato. I kishin qef të Omar Khayyamit. Po, ishin e disa poete që ishin të dorës e dytë të tretë, po i kishin qef fshatarët. Fjallë vjen, ishin vjershat e Sali Butkës. E qudiqme që fshatarët një fshatë mirëshin me poezinë? Po,
po sepse kishte shumë emigrantë aty në Amerikë. Edhe i matë ka qenë 11 vjet në Shtetet e Bashkuara dhe në Amerikën Latine, në Argentinë dhe në këto. Po është një histori e gjatë ajo. Si, baba juaj ka qenë 11 vjet në Amerikë dhe në Argentinë dhe ishte rikthyer përsëri në fshat. Edhe ishte rikthyer. Edhe pastaj u martua që linda unë. Kishte ai ruante kujtimet nga këto dy vende? I ruante po si, ai kishte punuar në. I ruante sepse ishte kishte një jetë të pasur nga kjo anë, sepse gjyshi im kishte ikur përpara Timeti po. Në Amerikë. Po ishte në Amerikën Latine, në Argentinë. Atje ishte në një kompani greke. Po. Që për punimin e drurit, me dru. Po në atë ishte ortak me një grek. Po ranë në deficit bashkë me grekun. Dhe do të falimentonte kjo ndërmarrje, atëherë unë detyruan që të zgjaste kohën e emigrimit, që të paguante ato borxhat që kishte rënë. Edhe prit që të kthehej gjyshi, nuk kthehej. Atëherë iku i mat për ta gjetur gjyshin. Edhe shkoi në Amerikën Latine. Atje në mes të pyjeve e gjeti gjyshin. Hyri vetë në punë. Ngelia babajt, po. Dhe e ktheu gjyshin në Menkulas. Do ta kthente në Menkulas gjyshin. Si, se gjyshi im ishte pak e kështu si ta themi ne, naiv, leshko, i beson të gjithve, dhe pranda era, nuk ishte dhe prap si aju ortaku i ti greku, se aju ishte i zhjuar greku, kjo ishte pak më tuaf. Dhe mirë po mbeti edhe rrugëve, të atërë në unisë vëllaj tjetëri, i babaj për gjetur edhe ti matë. Gjagja jutë. Gjagja im. Edhe unisë në, po në Amerikën Latine, atje shkoj edhe aju. Ndërkohë këtu e gjyshi. Unë s'kisha lindur atërën, po si që të regonin. Kështu që ishte një histori e tërë, pasaj nga Amerika Latine shkoj në Amerikën e Veriut. Veriut, në Shtetet e Bashkuara. Në Chicago punoj atje 9 vjet të tjera. Tua t'ju pyes, po, më falni. Po, edhe në një fabrikë të përpunimit të mishit. T'ju bëj një pyetje për kuriozitet. Më pas kur raportet tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës u ngrinë, kur ne e kishim një raport shumë armiqësor me to. Që kujtime ruante babai juaj për Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ajo ka folur ndonjëherë? Po, ajo fliste shpesh për të dyja Amerikat. Po, dhe të jugut dhe të veriut. Edhe të jugut dhe të veriut, thosh që Amerikanët janë shumë të zotrit, thosh. Janë punëtorë të mëdhenj, nuk rinë në për kafenera, si që rime ne. Thosh që hanë në kembë, kanë disa kështu restorante dhe pjetore, po që nuk ulen si ne që të ti hapet goja dhe të rinë gjersa të t'i vi gjumi. Ngrihen hanë edhe ikën edhe punojnë. Edhe i kështu punon të i matë. Nuk rinë të kështu si... si punon të tokën si Amerikantë. Edhe nuk punojnë kështu me parmenda si ne. Thosh. Ose me motor, me traktorë që ta bëjë, ose me plugje që e eqën qëtë, plug me dy... Pa. Kështu, jo me edhe aju ma dje për të punuar tokën në shembullin e atyre ku kishtë qenë, bleu një, i thoshim ne, domaluk këti. Po. Po ishte një pluk me dy doreze, jo si parmendin. Po, atje mund të lëronje lirëshëm, edhe ma dje edhe unë lëronje me atë, zodhi, kur ishe i vogël. Zëdhe Golli, është shkruajtur që ju keni qenë partizan gjatë luftës dytë. Është e vërtet apo jo? Po, ajo e vërtet, po ishte historia është kështu, se dy vëllezit e Timetit dolën partizan, që në fillimet e 43. I matë ishte kryetari këshillit,
të fshatit, këshillit nacional shqiptar. Por ishte edhe kroplak. Kroplekët atë rën ishin të emuruar nga qeveria. Mirë po, komanda e batalionit Fuat Babani i tha që nuk ka gjeri në të dy krahat, edhe kroplak edhe kryetari këshillit nacional shqiptar dhe ndenjë. Unë pasaj pas qlirimit në... Nuk vini në biografi këtë anën tjetër, nuk e merin parasysh, po merin si kryeplak, nuk e merin këtë... Kryetar në këshillit. Në këshillit. Ishe, nese ashtu ishe. Dhe duke qenë këta, unë një kushiri pari babajt, Bari Flaga, qonin, a ishte komandant i kompanisës, të një kompanije të batalionit Fuat Babani. Pa? Komisari ishte Mjallaj Zëqishti me i ti, këj ishte komandant. Pasaj ju degradua në kone luftë, se bëri disa gabime, këj bari ju. Dhe unë shkova një ditë, i ka, se isha zenë me nenën. Një konflikt që si zhjenë fëmijët, e thash unë do ikë me partizanët. Ishte fillimi i fundi 23, fillimi 24. Edhe, ju ishit? 13-14 vjeç. 14 vjeç kështu djalë. Edhe ishin disa kodra në përballë fshatit tonë, më tan lumit, që ishin pa çrova. Ata atje rinin partizanë zakonisht, në kufi me greqinë. Dhe shkova te ka yte i thash unë do të ik nga shtëpia, do dal partizan me ju, sepse ju Gjagjallarët dhe dy kanë ikur, i matë po meret me fshatin. Me fshatin, mati unë vetë me gratët, vetë në të ikë. Si që thoshin të vejgjit këshu. A vi tha që ti e i vogële dhe duhet të presësh edhe ca. Po mos qlirohemi, hajde prit e një vit, se besoj do zgjatë lufta. Prit edhe pak edhe hajde. Por me gjitha të tha, ti edhe këtu mund të shërbesh, ne do të bëjmë ty korier, kur të kemi nevoj, do të rgojmë letra, në përfshatra, e ti ti shpërndash, trakte dhe gjera. Dhe një loje si ne luftarët, bileti e ke më vështirë, se për të zene dhe të vrasën. Su unë aktivizohë, më vonë pasaj, kur u formua brigata e nëntë në Lozhantë, Gorës, një kompani mbeti këtej, nga në e Devollit. Se batalioni Fuat Babanit la disa kompani, dhe kjo një kompani e posa, tjetë ushkri me brigadat përstaj. Kështu që u aktivizova edhe me këta, kështu që beta edhe unë hyra në këtë, edhe mua po të më zinin, mund të më vrisin. Hero, zbesoj të kisha dalë, se s'kisha bërë do një tritë madhe, trimritë madhe, po dëshmorë do t'isha, kështu që e shpëtoha në atë. Do më thënë, ishte kjo, po që e kam këtë të fshatit, të para luftës, që ati organizoheshin edhe kështu mbremje në një fshat afër toni, në Oqisht. Atje luanin edhe balo të rinjë. Të kështu, tango, foxtrot, si që ishin atë. Femra meshkuj? Femra dhe meshkuj. Në Oqisht, ishte do një ore gjusë më larkë fshatit tonë. Dhe ne dhjem të, e fshatit vinim atje. Për balo? Unë them para luftës. Po, para luftës, po. E vinim në Oqisht. Atje të ata veçerisht në verë, bënin e piknike. Kishin një grup me mandolina që i binin, fisarmonikë. Dhe lonin kështu si këto moderne që ishin. Ishin të bukura vajzat dhe asaj kohë? Ishin shumë të bukura. Mua më dukëshin gjitha dhe të shmëtuara të bukura më dukëshin atërë. Po që ishin të bukura, në fakt. Ishin mjaftë të bukur edhe të pa
pa shumë stolira që i kishin stolit të kursyra, po ajo i jepte një bukuri më të madhe se sa të të një hollosura me. Zoti Agolli, si u larguat nga fshati, kur u larguat për herë të parë? Unë pas mbarimit të shkollës fillore, ne mbetëm 2 vjet pa shkollë. Pa shkollë, po. Se ishte lufta italo-greke, kështu që ne nuk kishte si të bënim shkollë. Ishte lufta nacionale shqiptare, që një mësuesin ton që kishim me iku doli malit partizan, erdhe e rrethuan fashistët, edhe ai u ngjit në mbi tavanin e shkollës, që shpëtoi. Tavani ishte çati, ishte më lart se tavani dhe u fshi atje. Dhe pastaj ai iku doli natën. Ky ishte Evangjel Themeli, quaj. Ishte mësues shumë i mirë. Ai ne na dhe ma flit, na fliste për pushtimin e për këto tjerët. Në ngjallë të ndjenjën patriotike. Dhe kur ishte koha që kërkon të Italia disa, që i dërkon të Balila që ushin këta, që si pionerët tanë. Disa të rinjë që ishin. Dhe kërkuan e në fshatin tonë për që të dilin disa vullnetarë për Balila që të vinin. Edhe dolli njeri apo dy atje, ne më kështu që ishim më revolucionarët, filluam të i quajmë balo këta. Balot, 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 dhe këta nuk vajtën. Se i vinte turp se ne i quajtëm balo, se ata nuk ishin të ndërgjegjshëm se kush e di. Se kush. Po, kishin qef se ata ishin të veshur me roba të mira, të bukura, me shpata, shu, gjerë si që ishin ato me zinqira, me gjera, me kapela. Po, kur u transferuat në Gjirokastër? Para se në Gjirokastër unë shkova në Bilisht. Po? Një qytezë, në Bilishti. Dhe më thënë, u para përgatita për një qytet më të madhë. Më të madhë. Në Bilishti që shkollë unike, që e. Unike ose qytetare, që pas i mbaronje 5 klasat e fillore, shkojnë në atë. Ajo ishte para gjimnaz, quaj. E kishte programin më të ngjerë, më të mirë se sa të dvjeçaret, tashi. Po. Se edhe po mos mbaronje shkollën e mesme, qyshe si me një arsim plotësues, që mund të shkojnë edhe mësues me këtë shkollë. Dhe prandaj si ne atje bënim algebrën, fjallavjen të si që bënë gjimnazi, edhe ato si që bënë tashi, ose letërsinë, gramatikën në gjuhën e gjithët. Po kishim gjuhën franceze që 3 vjetë që mësonim. Se kjo ishte nga 25 gjerë atërë, ishte franceze, se nuk kishte pedagog rusë që të vinin. Ishte ajo vazhdimi i shkollës franceze të gjimnazit, edhe profesorët tanë mësusit. E asaj shkolla ishin të kësaj nga edukate, nga shkolla, liceu francez. Dhe të tjera, kështu që ishin më të përgatitur se sa tani që është sepse është zgjatur koha e mësimit. Mbas kësaj pasaj shkolla në Gjirokastër. Unë shkova Gjirokastër edhe si për konditat tjera, sepse nuk kishte në Korçë konvikt. Po pse pikërisht në Gjirokastër? Po se atje kish konvikt. Konvikt. Po. Që mund të rinim, edhe nuk konviktet si qishin, kurse Korça nuk kish konvikt në të kohë. Dhe duhej që të zinjë një shtëpi me qira. Që ishte shtrejnët, ajo. Nuk përbaloj se me njerë mbas luftës. Ajo i matë
ishte në burgë se arrestuan Gjermanë të tërën dhe u këthuje vonë, tokat kishin betur pa u punuar, pa gjithse u këthuje pas shirimit Korçës. Kështu që me njerë në atë kohë nuk mund të merim një dhomë me qira. Edhe në Bilisht, ma di kështu ishte se me qira ishim në kurvajt në bashkë me një shokun tim, Sulo Kadia që ishte. Cili ishte perceptimi par i Gjirokastrës kur mbritët? Po, Gjirokastra mua më bënte një përshtypje të madhe nga vetë pamja e saj. Po. Këto ishin, shtëpit e tyre ishin me qatira, me plaka, guri, gri, veçanërisht kur binte shi apo dëbor, po veçanërisht shi, dimri, ato që ushin grit, të gjitha ishin. Ne ishim në lagjen Palorto, ku ishte shkolla jonë, liceu i Gjirokastrës, dhe shikonim poshtë, nuk ishte si që t'i shikoj shtëpitë balë për balë. Po i shikoj e me... Po i shikoj një miqaditë. Bile dhe minarja ishte poshtë, se minaren duhet gresh kokën që t'a shikosh. Kurse ati duhet ull një kokën që t'i shikoj një minaren. Tjetër pasaj përshypje në bënin vetë njerëzit e Gjirokastrës. Për qarë syve? Nxënësit. Për qarë syve? Por ata ishin më... Mua duke e atërën që ishin më të kulturuar se sa ne. Në që kuptim? Ata kishin leduar më shumë libra, se ishte si qytet. Po. Nuk dinin vetëm në një frashin, apo qajupin, apo të tjerë poet. Ata dinin edhe nga Hugoj që ishin përkëtuar disa libra. Disa libra. Kozeta, fjallëvjene, e tjera, po dinin Robinson Crusoe, dinin Lulja e Kujtimit, të Foqen Postolit. Dinin edhe të tjera. Kishte jetë letrare në gjimnazin? Kishte jetë letrare, sepse atje ishin e disa intelektualë që ishin e poetë, për fjallëvjene ishte Ramis. Hargji atje. Ramis Hargji ishte një poet i vjetër, Gjirokastrit, që kishte shkruar, po kë grumbullon të rreth vetes njerës të shamirës të letërsis. Pasani ne, kur vajtëm atje, në Gjirokastër, erdhë profesorë që ishin me një kulturë të madhe evropiane. Ati ishte Fezidika, që kishtë baruar universitetin në Francë, që erdhë në Gjirokastër. Si profesor? Si profesori letërsis, që në shpegon të veçanërisht e din të mirë letërsin franceze, botërore. Ajo në tregon të për Pompadourat, për Luigjin e 14, për Molierin, për Barzakun. Cilët kanë qenë bashkë nxënësit e tu që më pas patën fatë me letërsi, ose u bënd njohën letërsi? Po, përveç që e thatë ju për jetën letërare, ne kishim edhe një rreth letërare atje. Veçanërisht kur erdhi Vebi Bala si profesor. A ishte edhe poet, Vebi u edhe studius. Kishë mëruar, sa kishë mëruar Universitetin në Bukuresht për letërsi. Po erdhi Shaban Demiraj. Ishte figur shumë e njohur. Figur shumë e njohur që unë në sajtë të ti e di gramatikën në Shqipe dhe gjuhësinë, sepse unë s'kam mëruar Universitet këtu, kam mëruar për gramatikën ruse, jo për këtu, po nga shkolla e mesme në basa e di më mirë se sa ta që kanë bërur universitet. Këtë, dhe po ishte Arta Franja, mësuse e matematikës. Arta ishte shoqe e Migjenit, kishte mbaruar kjo në Itali, universitetin. Po. Ishte Rustem Buzua, kishte mbaruar për nga Berati, për kimi, në Italië dhe ishte Gaqo Harilla për matematikë, kishë mëruar në Francë. Dhe më gjithë këta ishin njerës, po ne kishin fatë për këtë anë, sepse
këta kishin nga një kleçkë biografike. Dhe për këtë arsye kishin sulmuar. Dhe ishin Gjirokastër gjithë. Mirë po, ata na bënë një anë të mirë sepse erdhë më të mirët. Ne kishim përfitime nga këta, se po të vinte dojnë tjetër që nuk kishë. Kishim në muzikës, bënim me muzikë. Fjallëvin me gjithë dajinë, me gjithë daju ishë kompozitorë. Dhe njeri me kulturë edhe në Itali kishë maruar me gjithë për kompozicion, për këta. Ma dhe më kujtohet kur ishte lufta e Koresë, edhe u bë një këngë, lufton populli Koresë. Po. Dhe erdhi në Gjirokastër nga Ministria e Arsimit, thanë që duhet të mësohet kjo këngë. E merë me gjithi dhe në piano, thot, nuk i apë në sensë vetë. Sepse kjo është e kopjuar nga Primavera, ishte një këngë fashiste. Fashiste. Primavera, di Beleca, edhe këto që ishte, që kënonin fashiste. Nuk e përjeta. Erdhe nga Ministria, kë, kryengritës që do që ne ja rekomandojmë. Atëherë ishte sekretari parë i partisë Akitoska. E dëgjona kjo dhe vjen atje, më qështë kjo që s'do këto. Që e kemi mike, korene dhe kjo s'do t'ja këndoj këngën. Edhe vete. Mirë po, Hakiu i dinte veglat muzikore. Mirë. Edhe vjen atje, i thot me gjithi, se ishte i guximshëm. Po. I thot të shoku aki, hajde të vem në piano, tha. Edhe ti e di atë këngën Primavera dhe unë, se kemi kënduar, tha. Gjovineca. Hajde, Gjovineca. Edhe në piano, ja dëgjoj këtë Gjovineca. Dëgjoj dhe këtë lufton, populli Koresë. A janë një lloj? Një lloj janë, mërë, tha. Edhe kështu dolli, po e bëri problem ky, domethënë nuk ishin kështu si që Amino Hoxhi që thonë. Në Gjirokastrin i njohur për të parë me Ismail Kadarenzo dhe Gulli? Po, ai ishte në... Ismail ishte në 2 vjetë në param, do më pas meja. Ishte, unë isha në klasën në fjallë vjenë të 4 të gjimnazit, dhe ishte në 2-ën. Kështu që atje unë njohme ishte edhe në rrethin letrar, kishë filluar të botonte, që atërë, si të gjithë ne, në shtypin qëndror, në këtë... Zërënërinis. Në Zërënërinis, që e Rinia, atërë, Zërënërinis, në Pioneri. Po, dilte edhe një gazetë që e Letrariri, po. Edhe atje. E bënim shumë shkrime kemi bëtuar që atërë dhe ishim mjaft të njohur në Gjirokastër. Dhe që atërë ky Agim Shehu, që ishte Gaqoveshi. Kishit raporte miqësore me njëri tjetërin? Miqësore, po. Si të ri. Ne ishim të një, me diferencat të ndryshme, po ishim të një... Pasioni. Të një profili, të një pasioni. Si... Deshim që të dilim jetë nga kjo anë. Si ju doli e drejta studimit për Bashkimin Sovjetik dhe për çfarë? Po, unë atëherën kisha botuar plot vjersha dhe artikuj edhe kështu në për këto shtypin qëndror. Dhe erdi njerë në Gjirokastër, në gjimnazin tonë, Karemanylli. Po? Karemani ishte atëherën ministrë, apo zëvëns ministri arsimit. Po? Dhe a yrë nga... Nuk ishte, i dinte që ne kishim bëtuar vjersha, kishim bëtuar shkrimet të ndryshme. Pasaj ne dollëm edhe recituam, si që ishim në shkollë vjersha tona. Unë kisha fituar edhe çmimin e tretë në një konkurs kombëtar të Rinisë, edhe çmimin bilet në i dha Ramiz Alia, atërën se ishte sekretari e Komitetit Qendror të Rinisë. Më kujtohet vjersha quaj Gjaku i Kulluar, për luftën ishë, për të tanishme, një poem, një vjersh e gjatë që ishte botuar në Letrariri. Dhe
një fragment asaj recitova dhe unë. Mirë po, në kërkesa për letërsinë, për këtë, për studimet lartë, unë nuk e bëra për letërsinë. E bëra për zoo veterinari. Pse? Që të shkonjë. Po, më pëlqente buqësia, më pëlqenin kafshët. Edhe mendonja që letërsinë e mëson edhe duke lexuar, s'ka nevojë të shkollohesh për të. Edhe kisha dëgjuar që si kurioze që ishim të rinj, që Qehovi ishte mjek. Ai Dostojevski ishte inxhinier ndërtimanish. Schiller ishte gjykatës, domosdoshmë me drejtsinë që merri. Domo njerëzit ishin kishte shkrimtarë anglezë që nuk ishin me atë atëherë në Bern si nuk e kishim dëgjuar sepse nuk ish përkthyer asgjë. Po ai ishte një fermer, punor, punon toke. Dhe për këtë arsye thash më mirë ti njohësh kafshët të bësh doktor, edhe në fshat thoshin doktori i kur isha unë, doktori i kafshëve, që nësë muret një lopë do të asherojë, si njerëzit e që janë. Dhe thosha, kisha një ndër që, po të nësë muret të një, që unë kujtonja, do këthesha për si një fshatë. Po të nësë muret lopat, nuk mund të asherojë. Mua më kujtohet edhe të herën kur diqë një kalë, kalë i unë, ishte kalë shumë i bukur, po vdiq, unë zakonisht nuk them gordi, them vdiq për kafshët, si njerëzit. Edhe qante kali, ishte shtrirë, se kali flenë në kembë, nuk po. Kështë shtrirë. Edhe atërën për erën e pari kam parë lotë, se po ishte edhe i moshuar kali dhe vdiq. Po, mendonja për këto. Pastaj lëndën e dytë, se dushin tri lëndë. Po. Lëndën e dytë kërkoj për biologi. Biologjia afër kësaj është për edhe kjo për studimin e qenive të gjalla. Dhe të tretën për gjeografi. Pastaj Karaman Vylli tha, jo, nuk do të shkoj në këto. Do të shkoj për letërsi. Edhe unë shkova për letërsi në Rusi, në Leningrad, Leningrad, për degën e gazetarisë. T'ju bëj një pyetje që duket sikur është bërë shumë, por në të vërtetë asnjëherë nuk ka marrë një shpjegim sa. Si ishte përballja me realitetin sovjetik ose më shumë se sa sovjetik, me përballje me një qytet të madh për një djalë shqiptar në fillim të viteve 50, në mes të viteve 50? Po atje në përgjithësi ne që vinim nga Shqipëria dhe kështu ishim duke rënë në një kontakt me një qytet të madh, dukshim pak më të varfër se ata. Edhe valiqet tona thjesht ishin si sëndyqë, prej druri ishin. Sa edhe taksitë nuk i mbanin dot. Kjo ishte një anë. Por ana tjetër ishte kjo që megjithëse ne nuk e dinim siç e dinin ata, dëmë bashkëmoshatarë tanë, rusë, letërsinë, sepse një shteti madhë kishtë përkëthime nga gjithë bota, pas e letërsia tyre shumë e pasur, ne e kishim pak më të kufizuar këtë, por kishte një që nga ana e kulturës e përgjithshme, fjala vjen e gjuhëve të, për shembull një pjesë e madhe jona dinte italisht, se ishte pushtimi italian. Po ishte edhe frëngjisht që dinin, kur nuk i dinje që se kishe mësuar të mamë atë të rusishten, mundoshe që provimet
ti natronjë me italishten, me frëngjishten, se kishte profesor që dinin. Nga kjo anë e gjuhëve të mendimit veçarisht në matematikë, ne nuk bënim matematikë, po kuptohoj si... Ishit më të avancuar? Më të avancuar. Edhe nga kjo anë, sepse ata kishin shkollë 10 veçare. Ne kishin 12, se ishte edhe gjimnazi edhe këto. Edhe gjuhët ishin më kështu nga kjo anë, edhe nga ana praktike e gjerave. Edhe nga zgjuarësia mesetare. Ishte me hapur shoqëria ruse në atë kohë? Në atë kohë, po thuaj se jona ishim ne, në atë kohë ishim pak më të hapur, se ishte një lloj demokracie kështu, e pa formuar marxiste, apo jo. Vinte me njerë dhe ishte një tjetër lloj. Po jeta, jeta tjetër ishte më liberale në Rusi, po ishte pak a shumë? Jeta mondane ishte më liberale. Fjallë vjen ajo emancipimi i gruas. Femrat ishin më... nuk ishin të... aq... ishin më të afruara? Më të afruara. Ato bile afroshin ato të parat se sa meshkujt. Ju befasonte kjo? Ne na befasonte se sa na... sepse ato na pushtonin ne nga kjo anë. Ju nuk ishit mësuar me një tillë? Po, ne vetëm me pushtimin italian, po jo me pushtimin e femrave. Kështu që ato na pushtonin, kështu që ishte një... në fillim ishim turshëm, pasaj u bëm edhe ne si ata. Po, nga kjo anë, mirë po kështë shqiptare ka një gjë që e fiton shumë shpejt atë... Përshtatjen. Përshtatjen. Emancipimin me atë zgjuarësinë nga natyra që ka, si që janë të gjithë mesetarët. Nëse unë do t'ju... Se mesetarët janë nga më të qudishmit, mesetarët janë më të zgjuarit me fantazinë e tyre, me gjitha. Vetëm kanë një të metë që nuk janë shumë të duruar mesetarët, si shqiptarët, grekrit, italianë. Janë djak nxehtë. Janë të padurushëm, por me një fantazi të ndezur shumë. Bë, doja t'ju pyesja, nëse, ose në rrasë se unë ju pyes sot, që çfarë gjeji ju ka mbetur në mend nga vitet që keni kaluar në Bashkimin Sovjetik? Çfarë ju ka bërë më shumë përshtypje? Çfarë kujtoni më shumë? Si do të përgjigjesh? Shiko, një njeri unë atje vetëm me atë naivitetin tonë, unë njoha një vajzë atje dhe ma dje me një pendim, me një ashtu, po u martova me atë, si ishte kjo anë, që tentativa për të bërë një familje, mirë po, atje gabova për këtë gjë, që ishtin disa pika kulminante. Një pikë kulminante ka qenë një biblioteka akademike në Leningrad. Dhe atje ishte me librez, duhet të shkonjë atje, që të gjenje edhe librat e ndaluara, kufizuara. Po. Dhe unë zakonisht synonja për këto libra. Po. Fjala vjen të lexonja Mandelstamin, të lexonja vjershet e ndaluara të Majakovskit. Po. Kishte edhe të ndaluara vjersha përveç atyre. Po të Babelit, pa. Si të novelist i dëgjuar dhe i madh rus. Pasaj fjalimet e Buharinit, të Trockit, në ato për t'i parë. Më shumë nga gazetat e kohës të tyre, kur ishe merja koleksionet. Dhe i këto ishin jashtë programit të universitetit, të mësimit. Pasaj pas kongresit të 20 të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, filloi një shkrirje, një liberalizim më i madh. Në Leningrad, në Sankt Petersburg, pa që Leningrad e quenin atëherë,
me student dilte një revist, Samizdati, thënë. Samizdati ishte një vetë botim. Kjo ishte e shaptiografuar, ose e shtypër kështu, ilegalisht. Dhe quaj, e nxirin studentët, Butoni Blu. Dhe ma sjell një nga ata të redaksisë, kërredaktor, student, një Krasilnikov e quani. Pastaj hyri në burka i më vonë, i hyri sa kur ishim ne. Dhe tha do të bashkëpunosh në këtë revistë. Po ta lexoj, i thashë, nëse se kam lexuar çfarë materiali ka. Kur e marr unë, ajo ishte gjithë kundër regjimit. Socialist. Ngurtësisë, liria e fjalës edhe të gjitha. Edhe vjersha, edhe tregime, po edhe artikuj. Edhe e morëm, i thashë ati që nuk mund se unë, po të shkruaj një shkrim me njerë më këthej në Shqipëri, nuk e bëjdo se të jam edhe kështu. Po, thavi, po të diti që ka dali një poeme e Kvardovskit, jo Vasili Tjorki, po Vasili Tjorki në botën tjetër. Edhe e marru, ajo nuk ishte lejuar të botoje e koma. Ja kishtë dërguar edhe Hrushovit, Kvardovski. Mirë po nuk e kishin botuar. Ishte hyrja ishte tilë, që aju shkon në botën tjetër, në botën e të vdekur. Dhe atje, para se tynte, i kërkojnë biografinë, Tjorkin. Që ku ke lindër, që ke bërë, po thot Tjorkin i për mua ka shkruar edhe një poet, një poem të madhe, Kvardovski. Po ajo është që është personale, ne në duen kështu, thosh, poema. Po që do një biografi, po të marrë vesh që je i gjallë apo i vdekur, se këtu hynë të vdekurit, kurse ti na hynë i gjallë dhe na prish punën mes të vdekurve, të më shëgjërin e bëndë vdekurve gjitha. Kështu ishte, dhe unë e kopjova këtë në një fletore, busha një fletore, se ishte i gjallë. Kur pas që mbarova universitetin e mora me vete këta. Në Tiranë. Në Tiranë. Në detin me zde, se erdha me anije, mendova, thash, po të vete atje, po të ma gjejnë këtë fletore. Dhe hodha në detë. Dhe atje mbeti kjo fletorka e Tjorkinit. Kur pas në 60-të, po 61-shin, vjen nga po prishim në bashkim sajtik, vjen gazeta Izvestja. Kur e sho, ishte botuar, se e kishin lejuar, Tjorkin në botën tjetër, Tjorkin në tot Svjetit, Tom Svjetit. Edhe, po e lexonin këta që dinë rusisht. Unë, kur e sho, zurat qesh. Pse qesh, po unë e kam lexuar që në fletorkë, po e kam hedhur, ta që pas 4-5 vjetë ishë botuar atje në atë. Edhe kështu ishte historia me, do më thënë, këto anët me kulminante. Me bashkëshorten tuaj ruse, u ndatë përsa ku ishit në Rusi, apo më pas? Jo, më pas këtu, kur në anë 63. Pas ndarjes me Bashkimin Sovjetik. Edhe unë, që dje madhe, ishte në atje katin ku kisha marru në konvikt. Se më kishin lejuar që të merë një dhe gruan atje, s'ke gjithë një në dhomë. Edhe ishte Karshinesh ishte një aspirant që pra aspirantur bënte, një bulgar. Jon Qopa, po se e kuani atë. E duke e sërme në për koridor me të ti, u martove, tha, bulgari. Gabim ke bërë, se s'dijet këto janë martesa politike, po të prishem me Rusinë, çdo bëhet. Unë dhije në taj i thashu ku prishimin e me Rusinë, more, së dhije t'jo punë. Edhe, kur u prishimin, kujtova atë Jonqovin, Bulgarin, si që drejt që ma tha atë, edhe kishte drejt në Bulgarin. Atëre, shkëputemi vetëm pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi përsëri për vijimin e intervistës. I
Jemi rikthyer përsëri në transmetim në këtë intervistë me shkrimtarin e shqiptar Didier Agolli, i cili disa javë më parë ka mbushur 75 vjet. Sot Agolli kemi mbetur në momentin që ju mbaruat studimet në Bashkimin Sovjetik dhe u rikthyet në Shqipëri. A ishte i vështirë ose a ishte si thua i ambientimi, a ishte i vështirë ambientimi me jetën shqiptare pas 5 viteve të njëjtë padyshim pak më të lirshme në Bashkimin Sovjetik? Tani kishte një farë vështirësie vetëm nga ana politike. Për çfarë syve? Po atje kishte filluar një shkrirje. Liberalizim. Edhe kjo shkrirje ka ardhur nga një novele e Rembourgut me këtë titull, Shkrirja. Që u bëtu atëherë. Që të regonte për kundër kultit individit e këtu që. Kurse këtu kishë lëvizur diçka, në basë atyre, në basë kongresit të 20, por jo plëtsisht. Këtu ishte bërë konferenca e Tiranës në 56, e cila ishte kundër disa gjerave të ngurta për një liri fjale më të madhe dhe gjithas. Ishtë dëgjonim ne që ishim këtu, po ne kishim këta anë të mirë që nuk erdhëm, nuk mbaruam në 56, se po të mbaronim 56. Mund të gatroshim me konferencën e Tiranës dhe të pësonim dhe një. Por në këta anë të thjesisht vështirësia ishte nga ana politike, por jo nga ana profesionale. Dhe ne vinim nga një vënd që kishim bërë edhe praktikë gazetarie. Kishte gazetarit vërtet në atë konë Shqipëri? Po, kishte se kishte edhe vështrim kritik të gjerave. Kishte, nuk kishte vetëm hymnizime. Mund kritikonishin edhe ministrat. Më pas situata erdi duke u mbledhur, apo? Më vonë erdi pas mezit viteve 60, erdi duke u mbledhur. Por, në atë kohë ajo ishte, unë mendoj që kishte një, atë ishin gazetarë të djuar, si Vanjush Gambeta, ishi Javer Malua, që shkronte për botën e jashtë, Isuf Alibali. Po, kishte edhe të tjerë, edhe korespondente, edhe njerës që kritikonin. Mua më kujtohet, po, edhe në 1960, në 61, edhe në polemikat letrare, që kisha, unë vetë kisha shkruar një artikull për kundër asaj ndrydhjes mendimit që të mërthyer tradit naturisht, por jo shtamp, apo jo me të titull. Kështu që kishte gazetari dhe nuk është ashtu si që flitet do njerë që nuk ka pasur të një gazetari. Fjalla ishte, eruante atë gazetarinë e... Por, zotë e Agolli... Por, me njerë, fjalla vjen pas 24-25, si ishin shkroni Petro Marko, shkroni këta. 24 orë në Tiranë që kishe një rubrikë Petrua. Do më kishte një... Nuk kishte pa gazetari, kishte se ishte marrë edhe nga influence gazetarisë evropiane, veçanërisht franceze e italiane. Në atë kohë ju shkruajtët një libër shumë interesant, Zhurma e erave të dikurshme, i cili pas pak kohë u ndalua. Pse u ndalua i libër? Ato tregime janë shkruar gjatë viteve të 60, 61, 62, 63, 64, kështu. Po, gjithë të viteve, në basë këthimit nga Bashkimi Sovjetik. Në basë këthimit nga Bashkimi Sovjetik. Ishin të regjime për jetën e atëhershme, po edhe për luftën. Këto ishin me shumë kontradikta të regjime që pasqyroshin. Nuk ishin thjesht kështu me lavdërime. Shtampa, po. Por ishin edhe jeta, do njerë jetë e mërzitshme, do njerë konfliktet si që është jeta në vetë vete. Si që është jeta me gjithë kontradiktet. Po atëre nuk ishin mësuar me
këtë lloj tregimi nuk ishin në përgjithësi lavdëruese, gjysmë reportazhi, tregimet që bëhen për jetën socialiste, po edhe për luftën, gjithnjë me trimërira me këto. Këto ishin tjetër lloj. Po nuk i kisha vetëm unë ato, po edhe gjithë, edhe Ismail Katareja dhe Dimitër Gjovani dhe të tjerë kishin këtë lloj tregimi. Dhe u duk sikur ky e nxin realitetin, ky libër, ky libër, ky vëllim. Edhe i jep edhe shumë kontradikte nga lufta nacionale shqiptare. Fjale vjen, unë kisha një komandant, nën komandant ishte, në një tregim Lam Tumir Kapedani. A vi ikë se nuk duron dot disiplinën partizane dhe ikë nga partizanët bashkë me disa miqtë e tij. Ikë dhe është nacionalist kështu. Dhe shkon në një teqe në Aratisë. Këtu e rrethoi në italian. Dhe i vritet këtu. Megjithëse iku nga partizani. Domethënë pse të dalë kështu, ky iku duhet të vinte ose me balistë, armikun ose me kështu. Domethënë të vritet në këtë. Ju erdhi keq për ndalimin e këtij libri? Po, mua më erdhi shumë keq për këtë libër. Por megjithatë ishte një anë mirë që ai doli u shit disa kopje. Kopje. E botimi i parë fare nuk u shit. Sepse erdhë vetëm kopjet e para që shkuan. Dhe ai u ndalua më njëherë. Dhe u më than mua që të zëmënsoj disa tregime me disa, me disa më, më me diell. Po. Edhe unë zëmënsova do 20 faqe të këti libri, me disa, dhe këj doli. Dhe këj undalua pasaj? Edhe këj undalua prapë, në plenumin, quaj plenumi 15. Zotja Golli, cilat kanë qërë raportet tuaja me regjimin e kohës në atë kohë? Po, ne ishim në atë kohë revolucionar, donim të fiton të një botere pashtypje, pashfrytëzim, si që e kishim në atë kohë. Kështu që unë isha një njeri që si të gjithë edhe moshatarët e mi, asnjëri nga ne nuk ishte një të kishte do një pikë pyetje për triumfin e komunizmit apo kësaj. A ndjenim por ne ndjenim do një dobësi, për shembull liria aty ishte më e madhe e fjalës. E ndjenit që jetonit në një sistem represiv? Jo shumë, e. Më vonë, e ndjen. Por në vitet e parë të krimtarisë sonë, ne nuk ja hithnim fajet ideologjisë apo regjimit. Ne më shumë ja hithnim fajet tipave të në punësve të qinovnikëve të thonë. Këta e ndrydhën mendimin. Ju keni jetuar pothuajse gjithë vitet e komunizmit. Ju keni jetuar pothuajse gjithë vitet e komunizmit. Si mund t'i karakterizoni ato? Cilat kanë qenë vitet më të ashpra dhe vitet më liberale? Më liberale kanë qenë vitet nga do më kanë qenë dy pjesë të saj, nga 45-a deri në 47-ën kanë qenë më të hapur. Liberal, të hapura se ishte prona private, ishin gjithë, restorante të gjithë, nuk ishin privatizuar, si do qoftë ishte një, edhe nga 60-ta deri në 66-ën. Po. Edhe atëherën kishte jetë më liberale. Liberale se ishin edhe kafenet edhe kështu kishte edhe private, nuk ishte thjesht që u shtetëzuan edhe u bën kështu. Po vitet më të ashpra. Dhe ishte mendimi, polemika ishte me e madhe, ne në fillim të viteve 60, brezi poetëve që themi ne të viteve 60, të shkrimtarve, të kemi bërë polemika shumë me, të forta me pararësit tanë, me
shkrimtarët më të vjetër, poetët që lavdëronin gjithnjë me ode, kështu të... Po vitet më të ashpra, cilat kanë qenë zotë e gulli? Vitet më të ashpra kanë qenë pas 73, 73 deri në 86, kështu, ishin më të ashpra. Janë pikrisht vitet që ju keni qenë dhe në kryet lidhjes shkrimtarëve. Po, për çfarë arsye ishin më të ashprat? Po, veçanërisht pas plenumit të katërt të partisë u bën më të ashpër dhe pas prishjes me Kinën. Me Kinën. Po edhe para prishjes se ndikoi mjaft edhe revolucioni kinez. Megjithse ne nuk e pranuam plotësisht atë se ata hoqën gjitha me Shakespeare, me Chekhov, me gjithë llojin e letërsisë, ne nuk e bëm atë gabim të tyre. Por si dhe qoftë, a ju ndikojnë në këto. Në jetën shqiptare. Në jetën shqiptare, në privatizimin e të gjithave, në ndalimin e letërsisë bashkohore. Në gjitha këto, ndikimet e huaj që qëshin e gjitha. Dhe erdi duke u ndrydhur kjo, po kishte një, deri në 73-in kishte mjaft kontradikta të kësaj, si gjysmë do njerë mendonin që edhe udhëheqësit vetë, thoshin shumë gjera që afroshin me perëndimin, me shtu, fjala vjen, njerë më kujtohet, në universitet, Emer Hoxha që shkoj, tha që edhe atë po bisedonim me Agimeron para disa ditve. Vete, në ishte Agimi rektor atëre universitetit, e tha, pse mos e lexojmë Dostojevskin, e tha. Ju duhet të dini, u studentët, ta për. Sepse edhe ne kur ishim të rinjë e lexonim, se ne e dinim revolucionare dhe e lexonim atë, bile edhe Nietzschen lexonim, i tha studentëve, edhe pedagogëve. Po pasaj, pas papritur, pas plenumit 4, ta ju ndaluha. Dhe më thënë, ishin kontradikte. A e keni njohur personalisht Enver Hoxhën? Po në përmbledhje, në për këto, unë e kam njohur. Qëfar personajë duke, qëfar tipi duke? Po, a ishte një njeri me një kulturë të madhe, që sa e njohë. Unë kam thënë e njerë tjetër, në një... Unë drejtojnë në Kongresin 7, më duket, apo të 8, të 7-in. Një seancë. Të Kongresit. Të Kongresit. Edhe foli një i delegacionit të Partisë Komuniste, Marxiste të Belgjikës. Edhe foli për lavdërime për Shqipërinë, për këta. Edhe me Rogja tha këta, mos i shiko këta, tha se këta më lavdërojnë, tha mua, po nuk është aqë shumë, po këta e bëjnë këshu, tha tjetë, lavdërojnë. Po këta të Belgjikës, i tha shumë, ka një poet të madhë, është Verharni, poet moderni, tha shë, një nga njerëzit poetët e parë të vargut lirë në Evropë. Po, tha Verharni, tha, poeti madhë, tha se, a ju shkruan të gjitha skutat e qyteteve, ndërtesat e mëdha, njerëzit e varfër, gjitha kontradiktat e qyteteve, e më rogjë. E filloj të më recitoj më një vjerë që përmendësh në frigjisht Verharnit. Kishte realisht njohje të letërsisë më rogjë? Kishte po si të plotë bile. E jep të reflekton të pamjen e i diktatori, zoti Agolli? Në pamje jo. Jo në pamje. Kur unë nuk e kam njohur në rastet të nxehjeve, se unë nuk mund, nuk bëja pjesë në bëro. Po kështu nuk, a ishtë te prej njerëzë, ishëm dhe liberal në të folur. A ishte kjo një kontradikt me sti liberalizmi në pamje dhe sistemi që ja ingriti? Po atërën gjithë kampi i quajtur socialist kishte një me një ndryshime të vogla, po kështu ishin gjithë. Cilat kanë qenë raportet tuaja me Ismail Kadaren në atë kohë? Zotë. Ne kemi
kanë shokë shumë të ngushtë të bashkë me Ismail Kadarenë, që në shkolla ishte me i rrisë unë në gjimnaz, po veçanërisht kur mbarova unë në 57-ën nga Bashkimi Sovjetik, ne ishim shumë të afërt edhe këmbenim mendime për problemet e letërsisë, të poezisë, të prozës, si duhet shkallmuar që të mos ketë kaq ngurtësi, që të jetë më dinamike letërsia, që të pasi që të ketë një hapësirë më të gjerë edhe mendimi, edhe personazhet të mos jenë bardhëzi, pa të jenë me kontradikta, të jenë, më thënë, mendonin për këto gjëra shumë. Me punë e redaksive, që redaksit janë tepër të ngushtë, të ngurta, janë njerës jetë dogmatikë në redaksit e kësaj. A e komentoni të regjimin, a e kritikoni të regjimin bisedat të e? Shpeshere e komentoni, veçarish në problemet e kuadrit, qëfar njerës grumbullon, në problemet e këtyre plenumeve të bëshin për kulturën, për letërsinë. Në vitet 60 që bëshin, në vitet 60 e në vazhdim. Deri edhe në vazhdim. Edhe deri në plenumin e 4-të që ju zgjodhën. Mendonin, që po më pas rastisht nuk ajo ishte një problem i ngatruar i zgjedhjes sime si kryetari. Do t'ju pyes më pas, po doja edhe gjerë atëherë deri sa u bëra kryetari lidhjes ne nuk kishim asnjë lloj kontradikte. Ne kishim vetëm një lloj me Ismail Kadarenë kontradikte, ai ishte më i skajshëm se sa unë në problemin e traditës dhe novatorizmit, në veçanërisht etër dhe bi, në problemin etër dhe bi. Ai ishte më radikal kritikus ndaj këtë. Unë isha edhe unë e shihja se një problem themelor këtë etër dhe bi, por isha më i butë nga kjo anë, që duhet një marrëdhënie, një kontradikt apo jo antagoniste të thella mes brezave, të duhet të komunikojnë, të marrën nga njëri tjetri. Ajo ishte më i largë, të bile duke biseduar ne do njerë bënim edhe si të themë marzira duke kritikuar edhe letërsinë e kaluar edhe njerëzit e shenjtë që kemi, po nuk e them këtë se do duke cilat kanë qenë mos marveshjet mes jush, zotë Jagolli? Po, mos marveshjet më shumë nga nuk ishin mos marveshje njerëzore, mos marveshje që një njeri më ponoshin nga posti ynë që kisha sekretari lidhjes. Duhet sa do përpjekjet që të bënja nuk për të ndonjë gabim që bënte quaj gabim në atë kohë. Edhe unë ishe i detyruar që t'ja thosha këtë. Por raportet mes jush njerëzore kanë mbetur gjithmonë? Po, mbetën gjithmonë, nuk kemi pasur mërira. Gjithmonë kemi folur. Zëdhe Golli, për parë së t'ju pyes për ardhjën tuaj në kryetlidhjes shkrimtarve dhe një lloj përfshirjen politike, do t'ju pyes, si e keni njohur gruan tuaj? Ne jo është e para se padyshim, po. Po unë e kam njohur në universitet. Ne vinim shpesh që bënim takime me studentët. Njohu Dhimi dhe Gjovani, Ismail Kadareja. A ju vinte me shpesh, Ismaili, pa dhe unë. Dhe tjerë shkrimtarë, Kjamil Bugjeli, Kindushi, që ishin në teren. Dhe në ato takime, mua më rasy, në sy kjo vajzë që më pëlqeu, kështu. Edhe në pamje, po edhe në të tjera, si e sjellshme. Po nuk bëra dojnë se, njëre mora duke kërcyver, pasaj unë nuk kërse një aqë mirë, ja shkelja dhe kemë bënë. Këto për i thashë kështu e kam unë se kemi të tjera vala i thashë unë. Këtë anë edhe mund të shkelja. Dhe pasaj ndërhyri, ajo ishte
shoqe me bashkë me Elen Kadarenti, Ismail Kadares, a ju martua me atë, kjo më njohu edhe me Sadien edhe kështu që ne Elena u... Kadare ju njohu me Sadien? Po, ajo u bësë sebepë. Ajo. Pasaj në shtëpine në unë priftit, ju vajtë që bëm një darkë atje. Atje u lidhë më ngushtë, të shpje Ismail Kadares. Në cilin vit jeni i martuar? Në 64-ën isha kështu, që e njoha, që pastaj në 65-ën u martova, në korrik 60. Edhe muajin e mjaltit e kemi bërë në Pogradec. Pas 41 vjetësh jeni i kënaqur nga kjo martesë? Po jam se ne jemi bërë gati një lloj, bile se ke parë ti që ne edhe ngjasëm njëri tjetrin, se jonet kalojnë, kur kalon një 20 vjet me një grua, fillojnë të ngjasën njëri me tjetrin e në fytyrë. Duken kështu, se janë edhe fiziologjike. Jonet kalojnë nga ty, unë edhe, pasaj edhe në pikpamjet. Kemi qenë gjithë një si shokën gjatë gjithë kësaj kohë me të. Dhe, po, ja kështu ishte edhe rrjedha e jetës edhe me gruan. Do të shkëputem? Do të shkëputem? Po, unë gjeta e disa pengesa, sepse jati saj nuk donte që të që ajo të martohej me një njeri që merre edhe me politikë, se unë isha sidoqoftë punonja në gazetën Zëri i Popullit, ata e quanin politikë, ata. Po, ishte shumë i lidhur. Po, thosha ju që nga përvoja e ti, thosh njerëzit e politikës si që shu gabojnë, bjenë, ngrijenë. Tjetër pasaj, më mirë një zanaqi, se sa të meret, një inxhinier, një këshu, edhe kishtë drejtë. Pasaj mua më kishtë dalë edhe nami pak që pinja do një gotë raki. Në të vërtet nuk pinit? Unë, pinja do një gotë, po jo që si që me namin, që si që dilte. Dhe një herë që ju ujnë atos, ato, ja kur sot një, a ju qepte roba, ish roba i qepës, shajak veçanisht. Dhe me fshatarët, më shumë qepte robat e fshatarët, malsorëve. E vjen një nga puka, një klient i ti, e do të qepte të sa pantolona po një elek, i thotë kjerime që anin, këtë vjerin tim, sa fëmi ke, kam po të martuar, pa të pa martuar, si që kasëm fshatarë. Po, një bisedë normale. Po, po, tha, vajzën e fundit, tha, ja, e kam fejuar, për një. Po, nga është, pa është nga jugu, tha, nga Korça. Po, si e ka emrin, se pjesëm fshatarë. Po, i ka Filani, tha, është gazetar. U, tha, Filani. Po, i ka qenë në shtëpinë tonë, tha, në Pukë, mund të kemë qenë, e. Edhe një dy okra ki ka pirë bashkë me një tjetër. Tha. A ju i tha së dhije se ta shi duhet të aprish fejesën, sepse mua një ka puka tha, dhe më thotë që ka pirë a ju ka pirë dy okra ki bashkë me një tjetër. Ta shi që do marëm këtë dhe ndërme. Pra për dy okra ki më të kishit humbur gruan të e për pak e humba. Kjo i tha jo, shbehet ajo punë dhe kështu. Mirë pa ju fale gjithë një vinte. Një atë qilimin. Qilimin e Bockës. E më tha, sa dhja që atë duhet, a ju falet, tha. E tri herë në ditë, se ka. Ti si komunist që e duhet të lejosh. Si se lejoj, thë 20 herë, po doj letë falet. Vetëm ti të vishë, pa ju letë falet. Letë marë qilimin. Edhe falet, ja kështu ishte punë. E shtua, mirë po, edhe një tjetër, që ndeshe ta bit një këtë, që nuk është ashtu si që thonë. Shkonim adhe kushtë parlamentit, ashtu. Edhe tuti ishte shtëpia e oficerëve. Po. Po ishte klubi gjatarëve, pasaj u bë po, shtëpia oficerëve. E në për ato pishat, deli kamarjeri që vinte ande, i the mu në ishte erësirë.
kush është atje në klub, është filani, është ky Miqo Kalamata, po që ata vinin, ishin edhe gjatar, edhe filani tjetëri. Jo, tha, nuk janë ata, po do vinin. Po ri atje, tha, dhe po pi me një dy tre tjerë, tha, dhe dritëroa golli. Më thot mua, aju, isha me sa dijen. E dëgjon që thot, këtë është këtip. Kur unë më gënjen mua që thot është dritëroa golli, po mre, unë jam, i thash, qëfar dritëroa golli. O, më falë, tha, që se pashe, e shetha. Qëfar thot, të duke qenë. Ja kështu ishte kjo, po tapet nami. Atëre, shkëputemi edhe pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi përsëri për vijimin e intervistës. Jemi rikthyer përsëri në transmetim në këtë intervistë me drejtorin e gollit, i cili pak javën parë, sikurse kam thënë disa herë, gjatë kësaj interviste ka mbushur 75 vjet dhe nga distanca e 75 viteve po rrëfen pikat më të rëndësishme ose pjesët më kulmore të jetës tij, të karrierës dhe të jetës tij. Zotja Golli, pak më parë doja t'ju pyesja se si erdhët në kryet lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve në vitin 1974. Po u krijuan disa kushte në atë kohë, siç dihet, lidhja e shkrimtarëve u kritikua se kishte gabuar sipas atij mendimi të atëhershëm në disa probleme që drejtimin e saj deshtja linte Komitetit Partisë të Tiranës. Një nga kritikat ishte bërë. Tjetër në gabimet e saj që nuk ka qenë shumë vigilente, ka lejuar vepra që nuk i ka kritikuar, se nuk e kishte ndorë që të lejon se kishin shpit batuse. Ajo vetëm shtypin e saj kishte lidhja. Po. Se ngatrojnë këtu, thonë, si kur gjithë botimet... Botim varëshin nga lidhja. Varëshin, nuk varëshin, ta varëshin nga komite qendror tjera. Nga teritoria shtypit. Dhe mirë po nuk ka mbajtur një qëndrim, nuk ka i ka kritikuar. Tjetër gjë në problemet e raportet e traditës me novatorizmin me këto. E disa gabimet tjera të quajtura në atë kohë. Dhe pasi u dha dorëheqjen Dhimitër Shuteriqi, pas disa kritikave që u bënë edhe ati, dhe mua më thresën në Komitet Qendror, thanë, nuk e mendonja që mund të bëshe kryetari lidhjes, sepse nuk kisha eksperiencë drejtimi, unë isha gazetar, gazetari s'ka, nuk meret me... Administrim të asaj, nuk isha do një, po t'isha kryedaktor, po unë isha një gazetari thjesht. Dhe më thretë Ramizalia, më thotë që do të bëshë kryetari lidhjes, do të propozojmë që të bëshë, që të zjedhen. Qështë e vërtetë, unë nuk e prita me një entuziasm të madhë, unë i thash që nuk... jam mësuar me një jetë tjetër krijuese, të gazetarisë dhe ma merë mende që nuk do t'a bëj këtë punë mirë. Po, ka shi kështu është mendimi, tha, që ti duhet të jesh. Po, ka të tjeri, tha shumë, fjallë e vjenë është Krisaq Rama, që mund të bëj. A ju është deputet, ishte. Njeri një skulptori dëgjuar dhe ka eksperiencët edhe të drejtime, administrative, sepse ka punuar edhe në atë të Akademinë e Arteve, që e Institutit Lartë i Arteve, dhe mund të bëjë fare mirë. Po mund të bëjë, thashun, që një lojë si unë edhe ju gazetar ka qenë në shtypin e lidhje, sa që më te, për Ismail Kadareja, thash, edhe këta dy mund të zgjidhet njëri nga këta, thash. Jo, tha, ne mendojmë për ty, dhe nuk mund të bëhem unë, tha kryetari lidhjes, tha Ramizalia. A ishte njeri shumë i arsyshëm, dhe nuk ishte kështu që mund të flisje me Ramizalin në çdo deshe, nuk ishte edhe, drojtje. Edhe pasi e i zëvëndsojnë Verogjën? Edhe pasi, po. Nuk ishte,
nuk ishte dogmatik në këto ante. Këtë përshtypja ime, tash i tjera nuk e di në çfarë kondita. Po, ai ishte njëri i arsyeshëm dhe mund thosh edhe gjëra që nuk ishin aq legale, ëh. Po, edhe mund të ashtu, të kalonje. Bile kur vinje në zyrën e tij, ai dilte që deri te dera që ti e përdorën. Se ishte shumë e kjo. Prandaj tha mere, po i thash unë që po mirë me një kohë. Jo, mendova sa pas një javë hajde. Të mendohemi thash, sa bëj edhe vajta pas një javë. Po mirë do ta marr po me kusht, thash, një vit. Një vit do ri kryetari i lidhjes. Pastaj mundësisht ashtu si ta shoh. Dhe kështu u bëra, pas një viti unë vajta, po sa që jo, që i e mësuar. Sa vjetë ndëjtët pastaj? Po, sa një 19 vjetë, gati 20 vjetë në lidhje. Por, ajo, kryesore, ndofta mua më zgjodhën si njeri të panshëm, nuk isha marrë me lidhjen. Shpesher në gazetën Zëri Popullit kisha bërë vrejt për punën e lidhje shkrimtarëve. A kishit pasion për karrierë politike, zotja Golli? Nuk kam pasur pasion. E kam pasur si një gjithë zakonshme, si bukën që hamë, si këtë jo me një pasion. Është një detyrë që duhet ta krye i çdo. Po unë isha njeri politik, nuk isha njeri për këtë si të gjithë. Unë çdo njeri ishte... Po brenda partisë punës, a keni aspiruar për karrierë të lartë? Jo, brenda jo. Jo si partijak. Si partijak, e, unë kam hyrë herët në parti, si antar partije, që në 52-shin. Kandidat edhe pas e antar. Do më thënë, ben 54 vjetë të shi. Që jeni kam antar. Qenë, sot e a gollit. Do më si kështu që unë si komunist deshet bëhesha. Si i tilë, sepse aspironja për një gjë për komunizmin, për këto. Zotë Agulli, duhet ishe antar parti. A ka përgjegjësi lidhja për dënimin e disa shkrimtarve? Ma mërë mende nuk ka. Për që arsye? Ska se ata nuk dënoheshin nga lidhja. Bile lidhjen e kritikonin nga Komitet Qendro, pse nuk është vigilente. Zi ishin më parë nga të tjera i sanca, pasaj lajmëronin lidhjen që këti njeriu mos i botoni, apo jo? Po. Mos e nuk ka lidhja këtu. Po ta themi të vërtet, pa. Lidhja vërtet ishte një instrument apo një nën komandën e partisë, por nuk kishte ajo që ne kur na vinin gjërat papritur, ato filani u arrestua, ky u arrestua. Domethënë nuk kishte lidhje. Nuk merrej pëlqimin lidhjes paraprakisht. Jo, ja, nuk merrej fare. Asnjë lloj. S'ka se si do merrej që. Po. Dilte sekreti pas. Nuk merrej në asnjë vend. Shumica e disa prej këtyre arrestimeve, zotja Golli, për çfarë arsye bëheshin? Shumica e tyre bëheshin për arsye agitacione propagandë. Do më që flisin me njëri tjetërin, i dëgjonte një agent, i thoshe që kështu më thanë. Ka Berenburgu në ato shënimet e ti, jeta njerëzit e pa. Që e kini lexuar edhe ju, që thotë edhe kur rinje në një tavolinë, thotë, me shkrimtarë nuk e dinje se që ishte shkrimtarë apo spion. Kështu që... A ndodhë kjo dhe me ju? Edhe tek ne, po kështu ndodhë. Ajo i provokonte do një gjë, që ja kjo së është mirë. A ju hapej, i thoshte po së është mirë, se kështu. Edhe të dënohej për agitacion. Pasaj, pas dënimit, shikoj që mërë kë ka dërguar një liber në filan vënd për botim. Tja shohëm edhe të, mos i ka po këto mendime atje, i shtoj edhe kjo tjetra. Kështu ishte, nuk ishte se s'kishin si do t'ja gjenin librin që të për. Në fillim është fjala. Pastaj ishte shkruar. Pastaj rëmoni në të shkruar. Zotja Golli, cila është në 19-20 vjetë që ju keni drejtuar lidhjen e shkrimtarve, gjë e më e rëndësishme që ju keni arritur në këtë institucion?
Më rëndësishme ishte kjo që unë mundosha që të mos kishte klane dhe konflikte. Nuk ndrynja në këto, nuk ndrynja edhe në shtypin e lidhjes. Vetëm kur vetë kryedaktorët vinin, më thoshin që këtë kemi si t'ja bëjmë. Po, si të cilën. Si të, ashtu, pyet një autorin, i thoshe unë. Do më thënë, nga kjo ani, kisha një farë liberalizmi, nuk kisha i rept, i shtronja gjerat në kryesi. Ja këto kemi, si t'ja bëjmë në këtë kuptim. Kjo anë ishe e mirinja me gjithë njerëzit, nuk isha fodull që të ikë një nga... Për para vitin 1990, a ka pasur në i moment që ju e kuptuat se regjimi socialist ose komunizmi për shëmbej? Po vinte degradimit dhe shëmbjes? Në veçarisht në 88, 89, e në fillimet e 90, ajo u kuptua që nuk do ishte kjo natyrë e regjimit e socializmit si që ishte në Shqipëri. Sepse njëherë u paralizua ekonomia, krejtësisht. Nuk ishte bazë materiale. Fabrikat nuk punonin më. Merej rogën punëtorët e merin 80% të asaj si kur ta kishin realizuar. Edhe nuk punonin, se nuk kishin pjesë këmbimi, material bazës ku të punonin. Ishin krejtësisht izoluar nga kjo anë. Dhe jo vetëm unë, po edhe të tjerët, ma dje dhe njerës që mërshin me politikën që nuk zgjatë shumë kjo punë. Me gjitha të ne mendonim që do tjetë një socializm human, jo një përmbysje plotë që të rri një regjim tjetër. Ju erdi keq për këtë përmbysje të plotë? Qështë e vërtetë në erdi. Në fillim në erdi, sepse ishim suar me një mënyrë tjetër dhe unë sem për kategorinë time ishim suar, se tjerët mund të jenë knaqur në kjo. Por, shkos ishtë puna edhe kur dole në mitingje të Partisë Demokratike, pasit atje. Edhe po të kujtohet edhe vetë ata udhëheqësit e lartë të kësaj partije, flisin dhe thoshin nuk jemi kundër socializmit, po ne jemi, në fjalimet e tyre, ne jemi për një socializm të lirë. Nuk e thoshin që fillim që jemi me kapitalizmin, apo ja. Më vonë erdi dalgandale ajo, shkall. Ju keni pasur në i moment në i dilemë për të bashkuar me opozitën antikomuniste? Jo. Për që është syve? Asë një. Por se unë isha komunist, Për shumë, unë desha të ndryshonja brënda për brënda, po si në natyrë. Për shumë, Cjapje nuk mund të kthehet në dash. Apo jo. Unë nuk mund të kthehesha nga komunist, antikomunist edhe fashist. Si të mund të kthehesha? Kështu që kjo unë duhet përmirësonja vetë vetën. Me gjithë atë ju morët kritikat ashpra në Kongresin e 10, basi sulmuat antarët e Biros Politike dhe kultin e Enver Hoxhës. Mendova që të them disa të vërteta ku ishin. Qoftë për kultin e individit, asaj qoftë për luftën e klasave, për problemin e asaj të sigurimit, të ndjekjeve, të gjitha, për lirinë e fjalës, të mendimit, dhe për rënët e centralizimit të fortët e ekonomisë, të gjitha këto, duke i thënë këto të metat të këti sistemi. Por, unë kritike nuk e bëra si një anti, si anti kësaj. Unë kritikën e bëra si një brënda për brënda lojt, por jo në një pozicion, jo një lojt si që mund të bënd të fjallëve një
zogistë këtë. A jeni penduar që e bëtë të kritikë? Unë për disa gjera ekstreme që mund të kemë thënë nga një natë e sipër, mund të jemi penduar, por në përgjithësi ajo ishte normale. Si kritikë që mund të bëhej edhe brenda për brenda. Avionit shkruani, zotja Golli? Po, kur mësohesh me një mënyrë jetese, kur bëhet mënyrë jetese, po, letërsia ose një gjë tjetër, si letërsia, muzika, piktura, edhe nuk e le dot të bëhet si manjak me të shkruar. Në qoftë se nuk shkruan ndonjë gjë shumë të madhe, por shkruan gjëra që ke qef të shkruash. Apo shkruani kujtime? Po, i shkruaj kujtime. Jam në pjesën e fëmirisë të këtyre. Ja, që të fole edhe për familjen e për... E dini që i matë ka qenë me Gani Butkën në Zërvatskë, luftarë në qetën e ti, që luftoj kundër esatistëve, edhe ishte kur u vra, ishte 20 ca vjeqarë i matë. Pasta i ku nga ndë, i ku në Amerikë. Edhe ky e, kur këngën e Ganiut, ka 2-3 vjetë që bën komitet me detë, o Gani me detë, që thot e ka bërës i ati, Sali Butka, këtë këngë. Edhe nuk e thoshte i matë që se që i thire hasmi dilo qenë më shesh. Në fakt është se që i thire gegës ajo, po, që e ka bërë, se ishte esatistët. Mirë po, aju ishte burimeqëm nga kjo anë, dhe nuk deshte dasirat të kësaj dhe e bën hasmi. Në vënd, po, zotja Golli, t'ju pyes, dhe qka janë sinqerta kujtimet t'ju përshkruani? Po, në atë kuptim që t'thash edhe në fillim, ato janë sa më shumë t'i afrojnë sinqeritetit, se gjithë një lijet një boshdek, edhe në termometer, po t'asho qka një boshdek, apo jo? Po. Boshdeku, ajo zbratësia, si i thonë, e Paskalit apo e Torricellit, një zbrazësi torriçeliane. Edhe kjo sinqeriteti është aqë sa të arishtë të plotët, jo të plotë të plotësisht, se disa gjera dhe njeri u ka turpë të thotë. Në basë vitit 90 ju jeni rikëthyrë në Bashkimin Sovjetik. Si e keni gjetur realitetin atje? Realiteti ishte jasit tek ne, një loj sistemi, dhe sistemi kapitalist i tilë. Vetëm edhe ata mërëshin më shumë edhe me anët private, me aktivitetin privat, me qefet më të më dha, me bingot me këto. E keni takuar djalin tuaj? Djalin që keni me bashkëshorët në Sovjetike? E takova, bashkë ishim bashkë me gruan, me Sadien. Edhe takua, me kishë mushur pëmbush të moshën 50 vjetë. Prandaj dhe shkuam ne për ta uruar në 50 vjetorin. Por ai nuk ka haruar Shqipen. Cili është profesioni ti? Ajo është inxhiner ndërtim anijesh. E punon të në një uzinë të tjilë. Dhe gjithë sjelljet e ti, mënyrat edhe këto, ishte e rusë. Në mështë se nuk ka jetuar në Shqipëri. Moshën 7 vjetë. Këtu e dinde Shqipën një lojë si une, si të tjerët, moshën 7 vjetë. Pasaj fëmijit kanë një gjë që e harojnë. Nga mosha 7 vjeqare që ju largua, dherin qarë, në që moshe ripatë për sëri? Unë e pashë në vitin 1991. Do më thënë nga 63, dheri atë sa i bje... I bje 24 vjetë. Se atë e rënishin... 28 vjetë. E, 28 vjetë. Komunikimi
nuk mund të bëj. Letrat për çfarë nuk lejo. Nuk lejo. Ose ishte i kishim prishur marrëdhëniet. Nuk kishit asnjë asnjë lloj. Asnjë informacion? Asnjë informacion, seç. Dhe si e rigjetët pikën e kontaktit? Po me anën e këtyre ruseve që ishin këtu. Që kishin mbetur. Ato pas shkrirjes që thamë ne në kohën e Lëvizjes Demokratike u hapën ato, komunikuan me familjet. Pastaj unë kisha edhe adresën e tyre, nuk e kishin ndruar shtëpinë. Kështu që unë komunikova me këta, i mora në telefon në vitin 1991-92. Edhe kështu që ata kishin informacion për jetën tuaj këtu? Po, kishin, se kishin pjetur. Kishin, ishte bëtuar Zylu atje, romani, Shkëlqimi dhe Rënje, Shoku Zylu. Dhe ata ishin, e kishin marrë atë, ishin djenit të kërjes. Po edhe në këto gazetat e tyre që kishin bëtuar dhe intervjis që bëjnë unë nga këtej. Kështu që kishin një djeni. Zodekulli, cila është dita ju e zakonshme sot? Po, si që është e djetëve, të unë ngrijem në mëngjes. Këtu dikur, po edhe tashit, po pak më larkë dhe gjojnë, ka pasur këndezë që këndonin, se edhe në qytetet të tilë, si të kjo ka këndezë. Kur dhe gjoj këndezin e tretë unë, po që në dytin, se ngrijem herët. Edhe me të atë gjuarat këndes, me gjithse kemi orë, po unë nuk i kam me zile orët. Po këndes ishte me zile, më thënë me zë. Po. Edhe atë e të gjoj, ngrijem. Pasaj, mere me dojnë punë, ose me dojnë lezim të shpejt, ose me dojnë gjë që më kam betur pa e redaktuar, pa e rishikuar. Edhe presa të zgjohen këta të tjerë. Zgjohen veçanërisht tani prit e mbesat, ata janë të këndshëm kështu kur, sepse thonë gjëra të papritura. Thonë nuk janë kështu si fjala vjen më dëgjuan mua dhe sa dihen duke folur për se ajo është pak më me i beson një forcet natyrës, kurse unë jam ateist, nuk i besoj këtyre gjerave. Edhe për Zotin fjala, vjen ky i vogli që e keni parë, Emile quajnë. Edhe më thot pa pritur, po Zoti ku e bën kakën në Otorak, më thot për Zotin. Po mire, ja si ty, i thashu në atë në Otorak. Do me thënë, mund të thot një matë, nuk e thot atë gjithët. Mirë po është e bukur, si e thot, se e quanë si njeri, nuk e quanë si një shenjë të tjelë. Zodek. Edhe, pasaj në mbremje zakonisht shkruaj, se unë jam mësuar në gazeti që nga ju e dini që vetë gazetarë keni qenë edhe jini, që dita është e ngarkuar, nuk nata është me qetë për shkruaj. Nata është e qetë dhe është filosofike. Gjitha gjerat natën bëhen. Bile edhe në prallat natën i japën të agji kalit, i regulojnë shalën, fretë, zengjitë, herojnë të prallë, edhe nisem pas. Dy pyetjet e fundit, nëse unë ju pyes se cila është vepra që ju e keni më për zemër, a keni një përgjigje? Po, tash janë disa që mund t'i kesh më për zemër, po unë kam si romane që janë më që i kam për zemër, është Shkëlqimi dhe Rënja e Shoku Zylu, sepse ati është raporti si tjetërsohet njeriu nga pushteti, tjetërsimi njeriu që është një gjë e përjetshme ajo. Dhe një roman që është më i gjerë se sa Zylu, është Arka e Djallit si roman. Pasë janë edhe poezit që kam shkruar shumë, artikuj e gjithë ato. Por këto janë si... Zodja Golli, keni jetuar në katër regjime. Në atë të mbretërisë, në atë të pushtimit fashist,
në atë komunist dhe po jetoni tashmë në një sistem tjetër që është ky demokratik. Si do t'i karakterizoni këto të katër? Po, i pari regjim që ishte regjimi mbretërisë, kishte një varfërit, nuk kishte sepse ishin një pjesë e madhe popullsisë analfabete të gjitha, por rrushi disa zakonet mira të mikpritjes, të besës, të këtyre gjërave që kemi pasur netët. Kishte edhe një liri të mendimit, sepse ishte që në kushtetutën që vetëm atë familje mbretërore mos të tjerat mund të bësh të duash. Nga kjo anë ishte më liberal. Në kohën e pushtimit po ishte pushtim, nuk kam ndonjë mbres. Kam, po nuk e admiroj atë formë. Vetëm them që edhe ai kishte një anë ndoshta në mes shumicës edhe të madhe negative, po vinin, kishte një lëvizje të mallrave, të mendimit, të literaturës, të këtyre që ishte. Sistemi komunist kishte një të mirë solidariteti i njerëzve, një punë e madhe që u bë për arsimin, për kulturën, për gjëra, po kishte atë të ndrydhjes së mendimit, nuk kishte një hapësirë mendimi, por ajo ana e një utopie, ideale, ishte një anë e mirë sepse të jepte një shpresë, një gjë. Do më thë njerëzit ishin me një ideal. Kurse e soqmja është më e domethënë më e begatë dhe më e mirë për njerëzit krijues, për gazetarinë, për shkrimtarët, për biznesmenët, intelektual, për biznesmen. Domethënë kjo është liria e që i afron të plotës, po nuk është e plotës sepse edhe këtu është puna e paras, puna e të tjera, edhe autocenzura e paras, jo ideologjike. Por ka këtë të mirë, kurse nga ana tjetër ka diferenca të mëdha. Nëse do kishit një jetë për ta filluar nga fillimi, në cilin prej këtyre katër regjimeve do dëshironit ta jetonit? Të këtyre regjimeve si sisteme, nuk po i them regjime. Si këtyre regjime, sisteme dy janë, se kapitalistë edhe socialistë, po si regjime. Po të kishte edhe më, të ishte më ndryshe, të mos kishte këto diferencime shumë të mëdha në ndarjen e pasurisë edhe të këtyre, edhe të vlerave të materiale, unë do desha me këtë të soqmen, që të tanishmen që të kisha, po me një përpjekje për ta bërë më të mirë. Do më për ta afruar me një socializm si socializmi nordik. Përpjekje për ta bërë ashtu. Dhe pyetja e fundit, në qoftë se unë i jap mundësinë që tashmë që keni mbushur 75 vjet mund të thoni diçka teleshikuesve, cila do jetë një gjë që do i thoshit? Po tash më që është edhe pragu i vitit të ri, unë do thosha që të kenë mundësi që të gjithë të mposhten, të munden me gjelin e detit, apo jo, që ta munden gjelin. Dhe viti që vjen të jetë pak më i mirë edhe nga mirëqenia ekonomike e njerëzve, po edhe nga zhvillimi kulturor dhe tjera që ka,
Po veçën rishtje të zbuten këto ashpërsitë luftërat politike të jenë më të arsyshme dhe jo kaq me pasion. Të fitoj më shumë ana racionale dhe të mposhtë pak anën emotive, të mposhtë pak, sepse kemi një diferencë të madhe, dhe më thënë dy, ana emotive është shumë e fuqishme dhe ana racionale është më pak. Duhet që të balancohet. Zotë Jagolli, mbetet vetëm t'ju falenderoj për këtë intervist, t'ju uroj jetë gjatë dhe... Falemderit e ju. Sa më shumë fatë. Falemderit edhe juve, edhe mua më pëlqen veçanërisht përpjekja juaj për të tërhequr njerëzit që të komunikojnë me publiku në gjitha këto biseda që keni bërë dhe pa do një dalim të tilë që me tarafe që do marrë vetëm këte dhe të tjerët nuk i. Se në fillim që është e vërteta kam pasur një dyshim në këta, në këtë që jini, me ndonja une, gabim do këta, që jini vetëm për të me disa njerës të zjedhur që e quani elite. Nuk Shqipëria është larkë elitave, ka që larkë popullët. Nuk ka elitë në Shqipëri që mos aje fasule, e qëar elitë është. Faleminderit, Zotë Jagolli. Pastej, do